Ende asnjë marrëveshje për programin Bërthamor Tiranit. Kështu është bërë ditur nga sekretari amerikan i shtetit John Kerry. Media njoftojnë se amerikanët kanë propozuar një marrëveshje e cila do t'i lejojë Teheranit të vazhdojë pasurimin e uraniumit në nivele të ulta. Jam i kënaqur që jam këtu me ftesë të baroneshës Ashton në përpjekje për të bashkuar qëndrimet me homologët. Ka ende disa gjëra që nuk janë zgjidhur. Dua të theksoj se në këtë pikë nuk ka marrëveshje. Ne shpresojmë të ngushtojmë diferencat mes nesh, por askush nuk duhet të bëj gabimin që të mendoj se disa boshllëqe janë plotësuar. Kerry u bashkua ministrave të jashtëm të Britanisë, Francës dhe Gjermanisë për bisedimet e paplanifikuara me përfaqësuesit të shtetit iranian. Ai pritet të takohet më tej me baroneshën Catherine Ashton, si dhe me ministrin e jashtëm iranian Mohammed Javad Zarif.